Në 7 mars të vitit 1887 në Korçë u hap mësojtoria e parë shqipe. Mësues dhe drejtori parë i saj ishte Pëndeli Sotiri. Një datë historike pasi deri atëherë dhënia e mësimeve për shkak të pushtimit osman bëhej brenda shtëpive në mënyrë të fshehtë. Kështu që nga ajo ditë, 7 marsi festohet në Shqipëri si dita e mësuesit për të përkujtuar atë ngjarje të rëndësishme kulturore dhe historike. 7 marsi i këtij viti ka qenë ndryshëm pasi situata krijuar nga COVID-19 ka bërë që pjesa më e madhe e institucioneve arsimore në vend të funksionojnë online. Dita e diel është një tjetër arsye që e ka kushtozuar këtë 7 mars. Megjithatë, urimet, mirënjohja dhe vlerësimi i drejtohen sot dhe zëdhënësve të dijes që e kanë shndruar këtë profesion fisnik në një mision. Sot është 7 marsi, dita e mësuesve. I uroj nga zemra për kontributin që kanë dhënë në zhvillimin dhe në arsimimin tonë. Gëzuar. Dhe mësuesit e mi janë akoma, kam mësues që janë gjallë dhe unë i uroj shëndet të plot. I uroj gjithë mësuesve gëzuar 7 marsin, vizitetër. Të jenë të lumtur, sa më shumë begati. Tani që është kjo gjendja e koronavirusit, sa më pak grumullime. Jam shumë i gëzuar, si thua, që erdhi prapë dita e 7 marsit për fëmijët tanë, për mbesat tona, për nipret tanë, që të dalin sa më mirë. 7 marsi, ndonëse nuk është një fest kombëtare, dashur pa dashur ka marrë përmasat e një të tillë, pasi mësuesit janë udhërrëfyesit e çdo kohe, pasqyrë e çdo realiteti. Natyrshëm dhe pa kuptuar kanë kushtozuar qenien tonë. Gjithmonë, edhe në skutën më të errët, ngrekryen një shkëndije mësuesit, një mision i përmbushur ose i dështuar, pa të cilin ardhmja nuk do mund të trajtësohej. Një 7 mars është pak për të shprehur mirënjohjen, por është një datë historike që na lidh me dijen, që ndriçon çdo rrugtim. Një vazë me lule. Gëzuar 7 marsin. Edhe stafi televizionit Adrianet i shpreh mirënjohjen të gjithë mësuesve për kontributin e paçmuar në dijen tonë.